Dita e njëjtë ishte e ngarkuar për sekretarin e shtetit, Antony Blinken, ndërsa mori pjesë në takimin ministror të organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë që po zhvillohet në Stokholm. Ai u takua me kryeministën Magdalena Andersson të Suedisë, e cila sapo ka marrë postin, dhe zhvilloi bisedime me homologun Ukrainës, Dmytro Kuleva, dhe atë rus Sergej Lavrov. Pas takimit, Zoti Blinken tha se bisedimet me homologun Lavrov ishin të drejtë për drejta dhe serioze, mes tensioneve në rritje rreth shtimit të pranisë ushtarake ruse për gjatë kufirit me Ukrainën. Zoti Blinken hodhi poshtë si absurditet pretendimin rus se Ukraina përbën kërstim për fqinjën e saj më të fuqishëm. We also affirm that... Deklarojmë se pavarësisht një fushate masive dizinformuese ruse, Ukraina në asnjë mënyrë nuk përbën kërstim dhe Rusisë ose po kërkon një konfrontim që do të justifikonte një ndërhyrje ushtarake ruse. Kërstimi vetëm është ai i ripërtritjes së agresionit rus ndaj Ukrainës. Is that of renewed Russian aggression toward Ukraine? Para takimit, krye diplomati rus Sergej Lavrov gjithashtu pranoi se situata është e rëndë. Нет никаких сомнений, что единственный Nuk kam asnjë dyshim se vetmja rrugdalje nga kriza e sotme, e cila është më vërtet mjaft e tensionuar, është që të kërkojmë ekuilibrimin e interesave. Shpresoj se kjo është ajo që do të bëjmë sot. Ka të ngjarë që Zoti Blinken nja ka bërë të qartë Zotit Lavrov se një tjetër pushtim rus i Ukrainës, si që ishte e pushtimi Krimes në vitin 2014, do të kishte kosto të lartë për Moskën, me sanksionet të koordinuara për një more me ndikim të lartë dhe forcat Ukrainase të vendosura për të mbrojtur vendin e tyre. Ish ambasadori amerikan në Ukrainë, Bill Taylor, foli për zërin e Amerikës para se të zhvilloheshin takimet. He will also indicate to Foreign Minister Lavrov. Do t'ja bëj të qartë Lavrovit se ukrainasit janë të përgatitur, janë më të fortë sot se sa ishin kur Rusia pushtoi për herë të parë. Ushtria e Ukrainës ka pajisje më të mira, e trajnuar më mirë dhe me udhëheqje më të mirë, ka një moral më të lartë. Ukrainasit po mbrojnë vendin e tyre, ndërsa ruset po pushtojnë fqinjën e tyre. Kjo nuk është shenjë mirë për Rusinë. Sekretari Blinken tha se ai do t'i raportoj përsëri presidentit Joe Biden dhe takimeve të tij për Ukrainën, dhe se bisedimet e drejtë për drejta midis presidentit Biden dhe homologut rus Vladimir Putin ka të ngjarë të zhvillohen në një të ardhme të afërt.